Hetimet e SPAK për vrasjet e 4 protestuesve në 21 janar tashmë janë hapur dhe janë thirrur për të pyetur edhe disa ish funksionar të kohës. A ju druhet këtyre hetimeve Lulzim Basha si ish ministri i Brendshëm? Frikë kanë e duhet kenë ata që kanë shkelur ligjin. Në të gjithë 20 vitet e angazhimit tim politik, ligji dhe zbatimi i ligjit kanë qenë për mua prioriteti kryesor. Ky është edhe konflikti kryesor që kam me gardën e vjetër, me trekëndshin e Bermudës dhe pasuesit e tyre që e mendojnë veten sipër ligjit. Teksa u ndal përpara gazetarëve në fillim të seancës plenare, Basha e konsideroi burgosjen e Ervin Salianit politike. Unë e konsideroj një vendim absurd që një deputeti i Kuvendit të Shqipërisë të hiqet mandati dhe të çohet të vuajë dënimin për një vit nën akuzën e kallëzimit rrem, kur subjekti i tashtuquajturit kallëzim i rrem u provua se ishte, siç u denoncua, një fugjitiv i drejtësisë, një arratisur nga drejtësia, i cili menjëherë pas denoncimit u dërgua në mënyrë pothuajse klandestine në Itali të vuante dënimin si trafikant ndërkombëtar droge. Çfarë mendon Basha për arrestimin e Ilir Metës? Në qoftë se keni fjalën për formën e arrestimit, pa diskutim që ishte një akt i shëmtuar, i cili u bë për të bërë pis SPAK-un dhe për të tërhequr vëmendjen nga thelbi i çështjes, sepse të gjithë e dinë, duhet ta dinë ata që nuk e dinë, që arrestimet nuk i bën as SPAK-u as Byroja Kombëtare e Hetimit, po i bën policia shtetit.